Këshilli i Ministrave sapo miratoi një vendim për një ndryshim në ligjin për festat kombëtare dhe ditët përkujtimore. Këshilli i Ministrave po i propozon në Kuvendit Shqipërisë shtimin e ditës së alfabetit si një nga festat tona kombëtare. Është një ditë me simbolik të veçantë, 22 nëntori përfaqëson momentin më të madh unifikues shqiptarëve, të cilët janë shpërndarë në pothuajse të gjitha vendet e Ballkanit, janë të përfaqësuar në të gjitha fetë monoteiste, por ajo që vërtet i ka bashkuar dhe vazhdon të bashkojë është gjuha. Dhe fakti që në Kongresin e Monastirit zgjodhen të shkruajnë dhe të identifikohen këtë gjuhë të bukur dhe të shenjtë me alfabetin latin. E kemi marrë këtë iniciativë bazuar dhe në diskutimet që patëm pas samitit diasporës. Kryeministri i Shqipërisë e njoftoi në praninë të gjithë përfaqësuesve të diasporës shqiptare, por duke pasur parasysh edhe faktin që ky vit, viti 2024, është një vit i rëndësishëm për gjithë shqiptarët në rajon. Shqipëria shpreson që të ketë një rrugë sa më të qartë dhe sa më të shpejtë në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, por dhe shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, ata të Kosovës, Preshevës apo të Malit të Zi, janë në procese të rëndësishme, përfaqësuese dhe integruese. Së bashku me Ministrinë e Arsimit, është përgatitur nga Ministri i Arsimit, është përgatitur gjithashtu një kalendar shumë i rëndësishëm eventesh për vitin 2024, të lidhura me gjuhën shqipe, cilat Ministria e Arsimit do t'i paraqesë në ditët vazhdim, dhe ne do të vazhdojmë të kemi përfshirjen maksimale dhe investimin gjithashtu maksimal për ta bërë shqiptarin dhe punën e shqiptarve sa më mirë, sa më të mirë të përfaqësuar dhe sa më shumë evidente kudo ku ne jemi. Ministër, përshëndetje, Ergys Gjenshi, News 24. Një temë tjetër për sa i përket sigurisht vendim të rëndësishëm që i marr sot në mbledhjen e qeverisë. Në dhjetor ne nuk patëm një vendimarrje pozitive nga Këshilli Evropian për sa i përket thirrjes së konferencës së dytë ndërqeveritare, e cila do të hapte kapitujt e negocimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Mendoni se në pranverë mund të kemi një konferencë të dytë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian pikërisht për nisjen konkrete të bisedimeve me hapjen e kapitujve? Faleminderit. Nëse keni sinjalizime, sigurisht. Faleminderit. Unë si që thash dhe para vitit të ri, ne vazhdojmë të kryejmë detyrimet, të jemi gati në çdo moment për organizimin e konferencës dytë ndërqeveritare. Ne shpresojmë që ky fillim viti të jetë një fillim viti optimist, me një vrull sa më të mirë dhe të jemi gati për të qenë të gatshëm për të krijuar mundësinë e organizimit të konferencës. Natyrisht që gjërat do të qartësohen dhe kristalizohen në javën në vazhdim. Deri tani institucionet e Bashkimit Evropian janë duke riparë edhe njëherë çfarë duhet bërë dhe shpresoj që të kemi të reja në ditët në vazhdim. Është rëndësishme që ne të vazhdojmë atë punë të mirë, e cila u përmbyll me gjithë screeningun e bërë nga ekipi i qeverisë shqiptare, dhe të vazhdojmë të tregojmë sa serioz jemi dhe sa të mirë dëshiruar jemi për të plotësuar atë që ne e kemi detyrim ndaj popullit shqiptar, por dhe ndaj institucioneve evropiane.